Botimi e emigrantëve duket jetë një proces i vështirë që mbi të gjitha kushtëzohet nga infrastruktura. Komisioni posaçëm ku vendor që do të hartojë ndryshime në kodin e rizjedor, duket se ka pranuar të merret seriozisht me votën e emigrantëve, por modalitetet do të përcaktohen në vijim. Partitë politike kanë rendur të ofrojnë një sërë propozime se si shtetasi shqiptar me banim të përkohshëm jashtë vendit të mund të votojnë, një diskutim ky i hershëm në kohë. Kemi vullnet që të japim një zgjidhje çështjes së votës së emigrantëve dhe mënyrës së votimit të tyre, por kjo do të kondicionohet dhe kjo është e rëndësishme nga infrastruktura, nëse arrihet që qeveria, shteti të mund të sigurojë infrastrukturën e nevojshme që do ta implementonte një vullnet të tillë. Komisioni ka rënë dakord dhe për periudhën e mbajtjes së zgjedhjeve lokale dhe atyre parlamentare. Parashikohet që të ketë dy periudha zgjedhore, nga 15 marsi deri në 30 qershor dhe nga 15 shtatori deri në 30 nëntor. Dhe në kuptimin e dispozitës kushtetuese, këto zgjedhje do të bëhen në periudhën pararendse, para përfundimit të mandatit të kuvendit ekzistues. Që do të thotë se muaj qershori vitit 2009 mund të jetë periudha e mundshme për zhvillimin e zgjedhjeve të përgjithshme, duke patur parasysh se kuvendit i përfundon mandatin në shtator të po këtij viti.